Njerëz jemi, mund ta kemi shtyrë me këmbë, është futur diku poshtë. Qetë pastaj u futur në vjellë. Jo. Ndoshta dikush e ka bërë, po ti fundi thuaj një kush e ka bërë? Nejse, se si arriti të devijonte, më çoi prapë punën e Ilirit, ai më tha Larask, rrr, dhe unë i thash, dëgjo, i thash, nuk ta ka thënë në atë lloj konotacioni, ndoshta nuk ishte fjala më e duhur për t'u përdorur, por nuk ta ka thënë me atë lloj konotacioni. Dhe arriti në një farë forme ta kthente te unë në sensin e girl power, femini, në këtë lloj energjie. Po, për girl power të fliste për gjë tjetër. Dhe më thotë që kur ti tha e mbron ofendusin, ti je vetë ofenduse. Dhe pastaj ma bën një moment, unë mendoj tha që ti që po më thua mua tha që unë duhet të chill, ke fol këto gjëra me njerëz të tjerë. Sinqerisht ka një lloj paranoje dhe i thash, unë i thash, po ta them ty këtë gjë, se me njerëz të tjerë, s'është se e kemi, s'është se e kemi fol, s'e kemi fol. Jo, s'e kemi përmend ndonjëherë. S'e kemi fol.